Nga Birati, ambasadori zviceran Christoph Graf deklaron se nuk do pranohen azil kërkues shqiptar pasi Zvicra nuk jep azil për motive ekonomike. So this was the first working visit now in Beirut from the Swiss from me and problemi me azilantët nuk është kritik. Kemi një procedurë që brenda 48 orësh verifikon personat që kanë hyrë dhe merren masat ndaj tyre. Zvicra nuk jep azil për motive ekonomike. Vitet e fundit kemi pasur ardhje migrantësh nga zonat shqipfolse, kryesisht nga Kosova, të cilët ndihmojnë për të kuptuar realitetin e vërtet të aplikuesve. Shqipëria është një vend i sigurt. Në vizitën e tij të parë zyrtare në Berat, ku ka shkuar për projektin TAP, Graf Rafen se ka mbetur i çuditur nga plerat në anë të rrugës së qytetit të mbrojtur nga UNESCO. Berati është qytet i bukur, por rrugës teksa via më çuditi dhe surprizoi fakti i mbetjeve në anë të rrugës. Projekti i rëndësishëm është edhe TAP, nga i cili përfitoni gjithë vendi. Në mënyrë të veçantë ka një program për gazifikimin e Beratit për përdorim të brendshëm, jo thjesht si qytet tranzit. Ambasada zviceriane ka bashkëpunim të hershëm me Bashkinë e Beratit në realizimin e qendrës për fëmijë me aftësi të kufizuara. Në takimin me ambasadorin Graf, kryebashkiaku i Beratit, shoqërohej nga deputetët Eduard Shalsi dhe Fidel Ylli.